Sa jesin. Po në shumë e kitja, ato martuan, krijojnë familje, fëmija nuk kthehen. Ai nuk vjen me jetu. Ai madje kujton një rast kur kishte dëgjuar se si dy të rinj shqiptarë, teksa kishin mohuar prejardhjen e tyre. Tash po më tregu edhe një rast, e ko para një 3 vjete, në Vitinja një kafe Venecia, isha të e prit dikan. O konë vera, o konë në korri, gushti. Të e pritën një shoq që më takuan, një dy djemë tri po folin italisht, ka 5-16 vjetë. Edhe të jesë për të tore, për rruga të dvetën. Një kalimtar i rastit për thotë, pse po folni italisht, tha s'po folni shqip. Njëni për dy në dy djemë ja kthej. Ato, unë që e kom po, edhe që kom ndonë që qatë moment. Unë tha jam italian. Se në Itali tha kom le. Atë nuk i ditë kajt janë. Ama mua e unë brejti, po ai nuk kthehet këtu. Nuk, ja bon, nuk e më si edhe pallatet këtu. A jeton që se që e krijon, se i revi, ku ka lind, po edhe që tonë, ku ka lind, krijon rrethin, krijon shoqërinë, ai përshtatet ambientit. Po tonë djemë për shembull kanë shku kanë 20 vjet, 25 vjet. Ata i përshtatën. Nashta atje edhe hjek, po i përshtatet që atje ambientit, ai nuk vjen me jetu në Kosovë. E që aty na jemi të humbë. Ndonëse ka kritika për jetën e ditëve të sotme, 61 vjeçari përmend një gjë të mirë. Ai thot se për dallim nga dikur, sot rinia nuk kanë tendenca të ofendojnë ose lëndojnë dikë me fjalë. Jeta nuk ka qenë e keqe, jemi konën shëshnum, po pak kemi konë ma tegër. Ma tegër kemi këshyrë me ofendu njëni tjetrin më shumë. Kemi këshyrë me ngus njëni tjetrin më shumë. O kon pak ma i urt, ose pak ka pos, për shembull ma i dobt, ose ekonomikisht, kanë këshyrë me shkel. Me nënçmu me një fjalë. Sot rininë unë isha për shembull në fshat tonë, për shembull pikë kësaj lagje, me ka bash na lidh me lagjen pjesa lindore, dolën te kofja, bojnë muhabet, nëse nuk bën me përmend, po ata shohën ka pak në mes veti. Ama është një shohën, një shoqënore. Nuk shohën me mënyrë me ofendu, me poshtërsu një shoqën. Janë më të butë, janë më të butë. Nuk e di, ja, kanë ndryshu shumë. Po edhe na me krahasu që e kum një ples të vjetër. Që ata kënë konë tri për shembull 18, 20, 25 vjet, ata e konë më tepër se na. Në më thonë, çdo gjenerat ka ardhur të zbut, të afërsu, të e pose me probleme nuk shkon. Na jemi katonoj, jemi shoqni krejt, me një shitore, për shembull, pse taj autobusi vjen rrotë, për shembull, me një autobus, me një vend, me një shkollë, me krejt, je bashkë. Për shka me pas konflikte? Pa të ka net ka shtëpia, janë komë të lumtur, pa dhe ka pas pak me dallavere në vetë. Për shembull, me shti për shembull, që ky po shkon mirë, hajt, t'ja qes, më falni shprehje, një congë në udhë, ose një.